është prezantuar në Berant projekti I cili pritet të japë përfundimisht zgjidhje problemeve të shumta që kanë nxjerrë në pal lumi Osum. Ka qenë kryetari I kësaj bashkie Fadil Nasufi, I cili ka publikuar këtë projekt që pritet të vjet në zbatim, edhe me mbështetjen e shoqërisë franceze Sikala, e cila është e njohur dhe ka tepër përvojë mbi rehabilitimin dhe studimin e lumeve në Ballkan. Kreu I kësaj shoqate Noel Baro shprehur se projekti ndahet në tre faza, ku fillimisht do të kryhet studimi I të gjithë shtratit të lumit Osum. Përbërja e urave të tij dhe studimi I gjithë territorit ku gjerpëron ky lum. Kryetari I bashkisë Fadil Nasufi ka pohuar se ky është një nga projektet që bashkia e Beratit ka arritur të fitojë në lidhje me fondet që ky institucion ofron. Aplikuam dhe fituam një projekt për menaxhimin e lumit Osum sipas perspektivës europiane. Kanë bërë një punë studimore për gjithë rrjedhën e lumit Osum, duke filluar që në vendburim që nga mali Gramozit e kanë ndarë në 10 seksione. Për të parë morfologjinë e lumit, tipologjinë e lumit, relievin, problematikat që kanë në lidhje me erozionin, në lidhje me ndotjen, me çështjet e mjedisit, dhe po bëjnë një studim të plot fizibiliteti për të arritur pasaj në hapat e mëtejshëm, në trajtimin e këti lumi që mos tjetë më sipas rrjedhës së tij natyrore duke u trajtuar për problematika të emergjencave të përmbytjeve. Përfundimi I këtij projekti do të rehabilitojë një herë mirë lumin Osum, I cili për vite me radhë ka qenë problematika e qytetit të UNESCO-s.